Bien telat vene vin, po na tundin Shqiprin, Toskrin, Gegrin, me çdo vend, me çdo krahin, që në Shkodër, në Janin, që në Vlorë e në Prishtinë. O popo që fitoj lirin, o popo që ungrit rëmeti, se që tund si val deti. Po si det që vjen me val, po vjen rënd e me nga dal, e po ndjek Smail Qemal, Smail Burri i shpje në Vlorë, me flamur të kuq në dorë, me flamurin e liris, mund të thelp të Shqipëris, Shqipëri më Shqipëri, hidhe lark atë shami që të tretin në zi në vajtim e robëri.